munën me kalue 30 vite, 20 vite, 50 vite si intereson, si interesohet feja iq. Qështut jeton, që atëre kur ka diku najtë pame, a ka të pame be që aty ajtë po shkojnë pame. Që aty mendon që është najfetari qa që i kam rritë diçka aji. Nuk është feja kretë të pamet, të pamet me shku është sevap, po sa po fitojmë për të pameve, sa po përfitojmë për ngushlimeve, po shkojmë në për të pame me bo gjunahe, ju me fitu sevap. Po shkon në të pame, dreka po të kalon, i qindia po të kalon, akshomi po të kalon. Por i në gjithë ditën të pame, asë një namaz për Allah në s'pebon. Qka e për kjo me kuptu si s'ki interes për fe? Allah në ashtoft interesin e fejes. Ashtu si që në ka ashtu interesin e kësaj dynjas.